Besimtarët e krishterë shqiptarë pofestojnë sot Pashkën, një nga ditët më të rëndësishme të fesë të tyre. Mira qytetarë, prinder, familjarë dhe fëmijë u mblodhën objektet e kultit për të dëgjuar fjalimet e udhëzve të tyre fetarë në mesnatë. Në katedralen katolike të Shëmpalit, ceremoniali u dhoq nga i peshkvi Rok Mirdita. Besimtarët kënduan këngë dhe uruan njëri tjetrin për ringjalljen e Krishtit, ndërsa drejtuesit fetar pagëzuan besimtar të rinj. Shkëlqësia e tij Rok Mirdita foli me shqetësim për numrin e rritje të aborteve në vajzat e reja dhe për vështirësitë ekonomike që po kalon shoqëria shqiptare, problem që sipas tij mund të tejkalohet me besim te Zoti dhe dashuri për njëri tjetrin. Lam di trinise se shente, ke një kenshme. Dërsa në kishën ortodokse, ceremonialet u drejtuan nga arkipeshkvi Anastasi Anullatos, ndërkohë që mira besimtar kishin ardhur të merrnin urimet e festës dhe dritën e shenjtë për ta çuar në shtëpi. Ai u bëri thirrje besimtarve që të ndjekin porositë fetare dhe të duan edhe të mbrojnë njëri tjetrin, duke ndihmuar me përkushtim të varfrit dhe të pafuqishmit. Me adelfik e adelfes mund të fetino Pasha, zitondas apo tën Anastanta Kyrio na dinamosi të pisti mas stin Anastasi tu, ke na stereosi të Anastasimo fronima mas. Vëllezrit e mi, le të gëzojmë Pashkën e si vitme, duke i kërkuar Zotit të ngjallur, të fuqizoj besimin tonë në ngjalljen e tij dhe të përforcojë mentalitetin tonë ngjallëson. Diktatura komuniste ndaloi besimin fetar për disa dekada në Shqipëri, shkatroi të gjitha objektet historike të kultit dhe vrau e burgosi jo vetëm klerikët, por edhe mira besimtar të feve të ndryshme. Me rrëzimin e diktaturës komuniste, liria e besimit fetar ka marrë një zhvillim të madh, janë ngritur qindra objekte të reja fetare dhe qytetarët e vjetër dhe të rinj u janë kthyer me përkushtim besimit të tyre, duke mësuar dhe fëmijët e vegjël për ta përcjellë këtë angazhim shpirtëror brez pas brezi. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Pas mishës së shenjtë të mesnatës, besimtarët katolik u mblodhën edhe gjatë paraditës së sotme në katedralen katolike të qytetit të Shkodrës, ku me lutje dhe këngë ju gëzuan ringjalljes së Krishtit, duke besuar në forcën, shpresën dhe harenë e përhershme të jetës. Gjatë mishës, arkipeshkëvi i Shkodër Pultit i Zot Angel Masafra u lut që ashtu si Krishti i ringjallur, besimtarët të kapërcejnë pesimizmin dhe të punojnë për ringjalljen. Duhet të kapërcejnë pesimizmin. Vërtet, varet prej nesh. Ne krishterë duhet të jemi shpresa, duhet të falim një busqeshje e ringjalljes, është vështirë, por njërezit ka nevoj për një busqeshje, ka nevoj për një dorë nxehtë. Le të mos harroj, jemi në vitin e 100 dorin në Daresës. Ndërkohë besimtarët katolikë sipas traditës uruan njëri tjetrin për festën e Pashkëve dhe për një të ardhme më të mirë. Gëzuar për shumë vjet Pashkë, gjithë shqiptarët kudo janë. Gëzuar për shumë vjet festën e Pashkëve, gjithë katolikëve, ortodoksëve. Ju uroj gjithë besimtarëve katolikë gëzuar Pashkët edhe për shumë vjet. T'ja kalojnë sa më mirë, Zoti i bekoft. Uroj gjithë katolikë shqiptarës janë. Hem në Shqipni, hem jashtë. Ju uroj gjithë besimtarëve katolik për shumë vjet të gëzuar ditën e Pashkës madhe. Gjithashtu, gjithë komuniteti shqiptar pa përjashtim nga binet fetare, të kenë mërësi, lumturi i vit dhe shkallën e vit më të mirë që nga kjo ditë në vazhdim. Shkodra është qyteti që dallohet për harmoninë mes besimeve të ndryshme fetare. Pas një periudhe të gjatë ateizmi, në këtë qytet u rihapën për herë të parë në Shqipëri institucionet fetare, gjë që shënoi edhe fillimin e proceseve demokratike në vend. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo. Besimtarët ortodoks në jug të Shqipërisë kanë këmptuar në mesnatën e së shtunës duke u gdhirë dita e sot me ringjalljen e Jezu Krishtit. Duke marrë dritën nga flaka që simbolizon ringjalljen e Jezu Krishtit, disa qindra besimtar kanë uruar njëri tjetrin Krishti u ngjall. Me flakën e shenjtë u ndezën mbrëmë mira qirin nga besimtarët e fesë ortodokse për ta shpërndarë më pas dritën e Perëndisë drejt familjeve të tyre dhe për ta ndarë me të afërmit dhe miqtë këtë festë. Klerikët ortodoks përcollën mesazhet e tyre për besimtarët, mesazhet e paqes, mirësisë dhe begatisë. Pashka është festa më e madhe për besimtarët e krishterë. Sipas interpretimit biblik, në ringjalljen e Krishtit ndodh kalimi nga vdekja në jetë, nga e premtja e madhe kur vdes Jezu Krishti në të dielën e Pashkëve kur ringjallet.
Pashkët kremtohen të dielën e parë pas fillimit të pranverës, që zakonisht i bie të kremtohen brenda harkut kohor nga 22 marsi deri më 25 prill. Ceremonitë nisën të mbrëmten e madhe në përkujtim të kryqëzimit të Jezu Krishtit, ku besimtarët e shumtë janë lutur në objektet e kultit në jug të Shqipërisë për më shumë paqe, mirësi dhe për begati. Kriza ekonomike duket se nuk ka ndikuar në rajon atmosferën e festës së Pashkëve, si edhe vitet e tjera për të kaluar festën. U kthyen nga Greqia disa mijë emigrantë shqiptarë që punojnë dhe jetojnë në këtë vend. Autoritetet kufitare shqiptare për të përballuar ritmin e lartë të kthimeve ndërmorën masa shtesë në kufi duke shtuar pikat e shërbimit, si dhe personelin. Për Zërin e Amerikës, nga Gjirokastra, Raymond Kola.